Dimet e 25 personave të cilit ka qenë të lidhur drejt për drejt apo tërthor razi me kineman dhe filmin në qytetin e Mitrovicës. Për gjatë dekadave të kaluara, krahas mbledhjes të materialeve narrative, janë siguruar edhe materiale faktike si fotografi, dokumente dhe poster. Po ashtu, krejt këto janë përmbledhur në një video instalacion në kujtim të kinemave të dikushme të Mitrovicës. Është para parë që të realizohet edhe një libër, por gjithçka sa i përket këtij projekti, do flasim me Nora Prekazin përmes një lidhje me Viber. Nora, përshëndesim, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Si jo sot, si e fillove ditën? Mirë, mirë, edhe pse është ditë pak më shi, po bukur, bukur. Bukur. Duke si na vjen mirë, shpresoj të shkojmë bar kështu gjithë dita. Ti je në Mitrovicë aktualisht apo jo? Largësia na bëri pak që mos të të kemi në studio, por gjithsesi do të flasim për këtë projekt shumë interesant. Dhe na tregoni pak Nora, pse morët gjithë këtë angazhim le themi që t'ja dedikoni të dokumentar kinemave të këtij qyteti? Po, unë kështu tash 10 vite koha që punoj në muzeu të shtetit Mitrovicës, pra reflektimi historik urban i vendit të mos diçka që ndodhë në soaza të përditshme të punës. Edhe normalisht kam pas gjë me kuptu ma ti për se qka ka ndodhë dekadave të kalume në shtetin tim. E duke qenë se arti është pika ma e ndjeshme zemrësime, do më thonë, jam shumë e lidhë me te. Pasaj memoria kolektive e prindve të me, ose generatës të në rëtjetës të në Mitrovicë, gjithë to kanë qenë ashtu si disa me mesa që më kanë shtime me umarë, me këtë gatim, me thonë. Shtu që kjo ka qenë arsyja, arsyja ka qenë me pasisisht dhe faktikisht gjendja e kinemave në Mitrovicë para disa dekadave, edhe me mbledh atë kujtes, me mbledh atë memorje, me mbledh ato fakte që kemi pas mundësi me i gjithë, për vetën, për gjeneratën time, por jo vetëm, normalisht edhe për gjeneratat e reja, duke pas për asysh se shteti jonë ka ndryshuar shumë, jo vetëm shteti jonë për gjithë Kosova, kemi kalune për disa sisteme, po si të mos në periodën e pas jutës. Gjitha jo relievi arkitektonik dhe i memorës kolektive kanë ndryshuar shumë. Do me thonë ka pas shumë arsye pëse më ngrështimi më marrë me këtë lëndem, po kryesorja ka qenë me i jep prekshmën asaj që ka diskutu shumë. Do me thonë ka qenë biseda, ne jemi këj qytet, ne jemi ajo qytet, po faktike kemi pak. Kështu që kom pas qef me po realisht një produkt prekshëm, edhe me e dhonë një produkt prekshën për generata tjera që me po të kush është në Mitrovica para 20 viteve edhe kush jemi sot, me thonë një reflektim në dy generata që janë nuk janë shumë largë, janë afër edhe janë largë një të ngo. E, këpëdhen, nërko si e shikon gjendjen aktuale duke qënë se po bën një krahasim edhe me vitet e kaluara, si është situata aktuale atje? Sa i përket kinemave gjithmonë? Sa i përket kinemave, do me thonë kinemat kanë eksistu nga vitet e 30-ta deri në vitet e 90-ta, jo të gjitha për një herë duhet me sqaru. Do me thonë, ne për etapa ka pas 2-3 sosh, pas e janë zamensu me disa tjera, po kinemat mirë fillta si kinemas, si veprimtarit kinemas, kanë qenë dy. Edhe ato tash kanë pushu se eksistuari, por eksistan infrastruktura e objektit, do me thonë e kemi qana në kulturës, prapës shtëpia armatës, ku vepran muzeo e Mitrovicës. Këto janë hapësina që në format tjetër kanë veprimtari, por jo veprimtari të organizuar kështu në aspekt ditor dhe javor, si që të ka qenë më herët. Po nuk mundim me thonë që kemi kinema, se nuk kemi, po aktivitet edhe nga shëstria civile, aktivitet të përmojshëm, me thonë, po si do mos në stinë të verës ka aktivitet madhë, nga shëstria civile, por nuk ka kinema të mirëfelt. Kjo është gjendja faktike dhe aktuale në shtetin Mitrovicë. Dhe që është në fakt për keqardhje një situatë e tillë për qytetin e Mitrovicës, e cili ka pas një histori të tillë artistike. Sa ka qenë në vështirë me i gjetë gjitha ato burimet të informacionit? Kanë qenë rreth 25 persona me cilët ke kontaktu ato fotografit, informacionet. Ka pas arkiva, ka pas informata për këto kinema? Të mjaftueshme për projektin? Na, për pas idesë që do me thonë, kur ti merësh me një punë caktume si puna ime, që është puna me trashimi kulturore dhe kulturën në qytet,
normalisht që ne i njohim njerëz dasht e pa dasht grupacione që merren me këto fusha, po për të asaj kulumtimi ka marrë pjesë edhe në për institucione relevante që kanë mujt me në afru diçka sepse nuk ka pas banat shumëta. Një kulumtim e kemi bo në arkivin ndërkomunal qytetit, i cili ka qenë shumë i gatshëm me na ndihmu. Edhe aty kemi hulumtu, do me thonë, ato dosje që eshin për kina mojtesma, pak edhe për hotelin dhe salën e filmit Palas. Do me thonë, që ka qenë sfit, ka qenë gjuha, do me thonë, shumica prej gjitha këtune të dhanave ka qenë gjuhë sërbe në Qirilic, edhe na si gjenerat nuk e flasim as gjuhën, apo nuk e lezojmë pare atë alfabet, kështu që kemi pas support madhë prej stafit arkivet, i cili nuk ka hezituar dhe me na përkthy momente caktuar për me kuptu ato dhana të cilat i kemi pas në dorë. Nuk kanë qenë dhana të për të mëdha dhe ka pas vakum të dekadave. Hulumtimi tjetër ka marrë pjesë edhe në arkiv të komunës për me kuptu rrjedhën e këtyre objekteve, pasaj për burime, për tituj në bibliotekë, si dhe për dhana tjera shtesi, fotografi, burime tjera dhe vetë në arkivin e muzeut. Pra, këtu ka qenë një proces disa mujor, që mundemi me thonë që na ka prute një botem modest, botem fillestar, nuk mundemi me qenë subjektiv sa i përket botimit, botimi ma te i për e ka pas fokus me morën e qytetarve, po gjithse si është plëcu edhe për një historiko, është plëcu edhe për një pjesë që i elaboran edhe dokumentet, do me thonë faktike. Edhe një anë tjetër që kemi pas që afështu me e, është mbledhjen e posterve. Do me thonë, kjo është një libër që trajton kujtesën, edhe është një ftesë, që në kam gjithë konë, është një ftesë, është një moment i reflektimit, edhe është një moment i mbledhjes së dy pikave. Do me thonë, hajde të shohim ku ishim, edhe hajde të gjejmë një alternativë tjetër. Na jemi të vëdëshëm që në mënyrën si kanë vepruar ato kinemanat botë, sot janë veç vintish, me thonë, se janë të pashfryzushme, për shkak se teknologjia ka avancu të e për shumë, po ka mundësi me reaktivizu një kinema moderne, pse jo duke pas parasysh që bota dhe kinematografia nuk kanë të ndalër. Ju jeni tri vetë të dini që do me thonë gjithë filmat që kanë buj botërore, gjithmonë i thejnë ato përshmëris e shqitjeve të biljetave, pra nuk është kjoj rasti, edhe pse në vitet e 90 ka qenë, do me thonë se ka ra interesimi edhe ka fillu me u ndalë kjo vetëmtari, e pas taj në të 2000-at ka qenë problemi tjetër, shteti jo në është ndalë të keshtë, ma ndihë nuk ka pas objektet mjaftushme, ma ndihë ato objektet në shqyzu edhe prej shoqatave, organizatave të ndryshme si Uniku, Kfori, Kshumerat, edhe kanë fillu me u degradu objektet, edhe prioritetet nuk kanë qenë. Aty do me thonë, nuk mundemi mi pa prej një anë e storit, këtu kanë ndiku një mëri faktor shme prute kjo moment, po tash është momenti me pa ndryshe, edhe është momenti mi u kry të mbarës dhe pozitives edhe me që për para një veprimtari që ka shumë aspekte edukative. E kuptem, mirë Nora, ne të falenderojm shumë që ishe këtu me në studio, na tregove këtë rrugtimin tënd, por po ashtu edhe gjithatë se si kanë qenë situata me kinemat në qytetin tuaj, në qytetin e Mitrovicës, por edhe normalisht edhe dëshirë